I bëri famshëm për ekzekutimet me prerje kokash të pengjeve, pjesëtar i shtetit islamik që njihej me emrin Xhihadisti John, besohet të ketë qëndruar disa javë në Shqipëri në vitin 2012, kështu bën të ditur revista e ISIS Dar al-Islam, së cilës i referohet edhe gazeta britanike Telegraf, në të citohet rrëfimi një bashkëluftëtari të tij që përshkruan rrugën e ndjekur nga Londra drejt Sirisë. Ka dyshime për vërtetësinë e këtyre informacioneve, megjithse miku i tij ka dhënë shumë detaje rreth vendeve ku xhihadisti ka kaluar. Ai ka arritur të udhëtojë nëpër Europë me pasaportë britanike, duke u shpëtuar edhe shërbimeve sekrete. Nga Britania xhihadisti ishte larguar me kamion, më pas kishte udhëtuar në Francë e Belgjik, prej nga bleu biletën për në Shqipëri, duke përdorur pasaportën britanike. Në Rinas ai ka treguar pasaportën dhe ka kaluar pa probleme. Xhihadistin e kishin pyetur pse gjendej në Shqipëri dhe ishte përgjigjur se ndodhej tranzit, pasi synimi ishte vijimi rrugës drejt Sirisë, duke kaluar nëpërmjet Kosturit në Greqi, dhe më pas ka marrë një autobus për në qytetin e Selanikut. Nga aty është nisur me barkë për në Turqi, ku edhe ka takuar ndërmjetës të ISIS për të shkuar më pas në Siri. John Xhihadisti mbeti i vrarë në një sulm nga një dron në qytetin e Rakas. Ndërkaq, policia italiane arrestoi gjatë një operacioni antiterrorizëm 6 persona që tentonin të bashkoheshin Shtetit Islamik në Siri dhe Irak. Mes tyre ishin edhe një çift bashkëshortësh me fëmijë 2 dhe 4 vjeç. Arrestimet u kryen në Lombardi dhe Piemonte, ndërsa mediat raportojnë se çifti pritej të bashkohej me një maroken, vëllai në një luftëtari të huaj.